Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Na e mbajtëm fshehur për vite, eliminoni kolesterolin dhe ulni tensionin falë këtij ila'çi natyral. Studimet e fundit kanë treguar se ky ila'çi vjetër natyral mund të përmirësoj ndjeshëm presionin e gjakut dhe të reduktoj nivellet e larta të kolesterolit. Nga se përgatitet ky ilaç, shumica e përbërësve janë të zakonshëm. Kështu që nëse nuk i keni në shtëpi, një udhëtim i shkurtër për në dyqan ushqimor është i mjaftueshëm. Për ta bërë këtë ju duhet një hudhër, xhenxhefil, uthull molle dhe lëng limoni. Përveç kësaj, mjaltë organik mund të shtohet, mundësisht i prodhuar nga bletët e zonës. Gjëja e parë që duhet të bëni është të përgatisni siç duhet të gjithë përbërësit. Filloni duke qëruar hudhrën dhe në një copë xhenxhefil dhe pastaj vendoseni në një tas. Shtoni një lukë çaj uthull molle, lëng limoni dhe mjaltë në të njëjtin tas dhe në fund ruajini përzierjen në frigorifer për 5 ditë. Konsumi i rekomanduar. Pas 5 ditësh mund të filloni të merrni mjekimin tuaj natyral dhe të gëzoni të gjitha përfitimet shëndetësore. Ju duhet të merrni një lukë para çdo vakti, por jo më shumë se 3 ditë. Pas një jave konsumimi, ju mund të shkoni lehtësisht për një test të gjaku dhe do të habiteni kur do të normalizoni presionin e gjakut dhe kolesterolin. Megjithatë, rritjen e popullaritetit gjatë ditëve të sotme, uthulla e mollës ka qenë e njohur për shekuj me radhë. Uthulla e mollës e mban nën kontroll sheqerin e gjakut, duke ndikuar në humbjen e peshës dhe përmirëson edhe problemet me aknet. Uthulla e mollës është bërë nga tuli i mollës, që ka pasur fermentim për të formuar probiotik dhe enzima që promovojnë shëndetin, duke i dhënë asaj në mënyrë të konsiderueshme më pak sheqer dhe më pak kalori. Ajo është një burim i pasur i enzimave dhe bakterieve të dobishme që shkatërrojnë patogjenet e dëmshëm në zorë dhe forcojnë sistemin imunitar. Sipas studimeve, uthulla e mollës është gjithashtu e dobishme në trajtimin e diabetit të tipit 2. Nivelet e larta të kolesterolit, ankthi, urthi, kandida, ekzem dhe shumë tepër, është mjaft e fuqishme për të siguruar sasi të mëdha të antioksidantëve, t'ju ndihmojë që të luftoni inflamacionin në trup, të përmirësoni funksionin e mëlçisë, të rritni sistemin imunitar dhe më shumë. Mënyra se si të përgatisni trajtimin për të luftuar kolesterolin. Ju duhet një lukë gjelle uthull molle, një e katërta lukë çaj shafran një indis, një e katërta lukë çaj pluhur xhenxhefili, pak piper të zi dhe katër lukë gjelle ujë. Receta është shumë e thjeshtë. Përzieni të gjithë përbërësit dhe konsumoni pijen 2 herë në ditë, në mëngjes dhe në mbrëmje. Pini një gotë të madhe ujë dhe do të shikoni shumë shpejt ndryshimet. Nëse vuani nga yndyra në gjak, atëherë kjo recetë është e përkryer. Mjafton të keni fiq të thatë dhe uthull molle dhe i keni zgjidhur të gjitha shqetësimet tuaja. Për shkak të jetës dinamike, keq ushqyerjes dhe mungesës së aktivitetit fizik, rritja e yndyrës në gjak është një sëmundje mjaft e shpeshtë. Me përparimin e sëmundjes, vjen dhe e trashe e mureve të arterjeve, duke kontribuar edhe faktor të tjerë të rrezikshëm. Dhe si pasojë e kësaj, për fat të keq janë sëmundjet kardiovaskulare të cilat janë ndër arsyet kryesore të vdekjes në botë dhe te ne. Përbërësit: 3 fiq të thatë, 200 ml uthull molle. Përgatitja: merrni 3 fiq të thatë dhe shponi me kruajtese dhëmbësh në të gjitha anët, duke formuar vrima, dhe pastaj vendosni në enë qelqi, në të cilën më herët duhet të vendosni 200 ml uthull molle. Le të qëndroj gjatë gjithë natës kurse në mëngjes hani që të 3 fiqë të thatë. Mbetjen nga uthulla mos e hidhni, por në të njëjtën
Nat, në vazhdim përgatit një përsëri të njëjtën gjë. Pra, përsëri vendosni tre fisha të tjerë për konsumim ditën e ardhshme. Këto 200 ml uthull përdorini për 7 ditë. Pjesën më të madhe do ta thithin fisht. Ditën e 8 merrni 200 ml uthull të re dhe përsëriteni procedurën dhe për një javë. Procedura për largimin e yndyrës nga gjaku zgjat për plot 14 ditë. Këtë ilaç përgatitini në mbrëmje dhe konsumoni në mëngjes. Pija që ju duhet për të hequr yndyrën nga gjaku juaj. Receta të ndryshme në kushte shtëpie ju vinë në ndihmë për të mbajtur në formë organizmin. Nëse keni probleme me yndyrën në gjak, ne ju propozojmë një recetë popullore e cila ul ndjeshëm yndyrat në organizëm, por gjithashtu bën të mundur edhe pastrimin e organizmit. Për të përgatitur një recetë të tillë, nevojiten 400 g selino, 1 kg limon dhe 2 litra ujë. Në fillim duhet ta pastroni limonin dhe e preni në rriska të holla. Në ujin e vendosur në një enë të madhe shtoni limon, pastaj selinon e pastroni mirë dhe e vendosni në ujin me limon. E zdini për 20 minuta në temperaturë shumë të lartë dhe lërni të ftohet për rreth 6 orë. Më pas këtë lëng e kulloni përmes një kullese të shpeshtë. Lëngun e fituar e mbushni në një shishe dhe e pini 1 decilitër para gjumit 3 herë në ditë. Kjo është një përzierje që duhet të ruhet në vend të ftohtë dhe të përdoret për gati 2 muaj, nëse dëshironi të keni rezultatet e duhura. Këto janë shenjat që ju shfaqen në trupin tuaj në rast se keni nivel të lartë të kolesterolit të keq në gjakun tuaj dhe ju kurrësisht nuk duhet të ignoroni këto shenja. Kolesteroli është një lloj yndyre domosdoshme për funksionimin e trupit që prodhohet nga 2/3 e mëlçisë dhe nga ushqyerja. Ai është i pranishëm në sipërfaqen e brendshme të qelizave, duke i dhënë atyre fleksibilitet dhe fuqi, si dhe duke i mbrojtur në të njëjtën kohë nga veprimi radikaleve të lira dhe agjentëve të jashtëm veprues. Ekzistojnë dy lloje të kolesterolit: kolesteroli mirë dhe kolesteroli keq. Ky i fundit arrin të bllokojë gradualisht arteriet, duke formuar në brendinë e tyre pllaka gjaku toksike. Dieta e varfër ushqimore, stresi, trashëgimia gjenetike, sëmundje të caktuara, duampirja, konsumimi i alkoolit, hipertensioni, diabeti, mbipesha, janë të gjithë faktorë që bëjnë aleancë me kolesterolin e tepërt, duke rritur rreziqet për sëmundjet kardiovaskulare. Dhimbje koke dhe të villa, duke qenë se kolesteroli i lartë depozitohet në arterie, qarkullimi i gjakut fillon të ngadalësohet, pasi ndërpritet furnizimi me oksigjen, çka sjell më pas dhimbje të forta koke, humbje ekuilibri dhe ndjesi të herpastërshme të vjellash. Probleme me shikimin. Niveli i lartë i kolesterolit të lartë në organizëm ndikon drejt për drejt në një ndërshqisat kryesore, atë të parit. Njerëzit që vuajnë nga kolesteroli kanë një irritim të vazhdueshëm të syve, të cilët çuditërisht marrin një lloj hijeje të verdhë që vesh bardhemën si dhe shikim të turbullt. Kapsullok. Akumulimi i lipideve në gjak dëmton sistemin tretës, duke ulur aftësinë e tivrepuruese. Si pasojë keni probleme me jashtëqitjen. Dhimbje në krahror. Kolesteroli i lartë në gjak bën që arteriet të pompojnë më shumë vështirësi gjakun për në sistemin e hapur të qarkullimit. Sidri e dhoj rrezikoni të keni tension të lartë të gjakut. Probleme me lëkurën. Nuk është rastësi që personat të cilët kanë nivele të larta të kolesterolit në gjak të kenë probleme serioze me lëkurën, njolla të mëdha gjaku në pjesë të ndryshme të trupit, kruajtje e të tjerë. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona
nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon tonë.